American TV of Kosova. Ne jemi syri dhe zëri juaj. Amerika dhe vendindja juaj asnjëherë nuk kanë qenë më afër. Me ne vendindjen e keni më afër. Një dritare e re, një shikim i ri. Së shpejti në American TV of Kosova. Good evening, everyone. If I may ask you to please be seated for a moment. Good evening. Honorary New York City Council Member Mark Gioannai. Kosova Diplomatic Mission in D.C., Ambassador Vlora Chitako, Kosova Diplomatic Mission in New York, Ambassador Teuta Saachia, Deputy Permanent Representative of Mission of Albania to the United States Nations, Eltion Verleni, the Bitucci family, our extraordinary veterans, our diaspora, ladies and gentlemen, good evening. My name is Besa Zani. And I'm Sven Zani. And we are the artists of your community. If you didn't know us, now you do. We are honored to be accorded this opportunity tonight and share this celebration with you. This is an especially noteworthy occasion, and it is a truly a privilege and an honor to be here this evening to mark the 11-year anniversary independence of Republic of Kosovo and to commemorate the Bitucci brothers. Proceeds from this evening will go toward the Bitucci Brothers Foundation. A bittersweet feeling as we celebrate tonight. We honor our heroes, remember their achievements, their courage, and their dedication, and we thank them for their sacrifices. They were ordinary people who responded in most extraordinary ways in extreme times. Shqip. Sonde jemi të nderuar që kemi mundësinë me nda këtë fest me ju. Kjo është një ngjarje e veçantë, është privilegj që sonë të bashkë me gjithë pranishmin dhe këtë mbrëmje, me shënu 19 vjetorin e pavarësisë e Kosovës dhe t'i përkujtojmë vëzërit Bitucci. Fondet e mbledhura nga mbrëmja sonte, e sotme do t'i dedikohen Fondacionit Vëllezërit Bitucci. E përderi sa festojmë sonë të pavarësinë e Kosovës, me dhimbje dhe krenari i përkujtojmë herojnë tonë të lavdishëm, trimrin dhe guximin, si dhe i falenderojmë për sakrificat e tyre ndaj atdheut. Ata ishë njerës të rëndom që kur erdhe momenti të ambrojnë vendin e tyre, nuk kursyn asgjë nga vetja. Disa për tyre dhanë edhe jetën. Prezenca juaj sonte nderon të gjithë ata që luftuan për ne, ata që dhanë jetën për liri, të pagjeturit dhe familjet e tyre, duke përfshirë edhe anëtarë të ngushtë familjesime. Ju falënderoj për pjesëmarrjen dhe për krahen tuaj. Your presence here is a tribute to those who fought for us, the fallen that gave us the freedom, the ones still missing, and their families, including missing members of our family here. Thank you all for joining us, and thank you for your support. And without further ado, I would like to please ask everyone to stand for the NYPD Illyrian Society of Law Enforcement Marching Guard and the anthem of US, Albania, and Kosovo, performed by Albanian tenor Riyad Imeri and Mark Kagli piano. Me shenjë respekti, kisha dashur të lutem gjithë të ngritën në këmbë për NYPD Illyrian Society of Law Enforcement Marching Guard dhe himnet e Shtetit të Bashkuara të Amerikës, Shqipërisë dhe Kosovës, të cilat do të interpretojnë Riyad Imeri dhe Mark Kagli. Thank you.
present arms. Oh, say can you see by the dawn's early light what so proudly we hailed at the twilight's last gleaming, whose broad stripes and bright stars through the perilous fight, o'er the ramparts we watched, were so gallantly streaming, and the rocket's red glare, the bombs bursting in air, came proof through the night that our flag was still there. Oh, say does that star-spangled banner yet wave o'er the land of the free and the home of the brave? Please ask everyone to stand for a minute of silence in memory of the fallen. Ku ftohet vetë, lutem për një minutë heshtje për gjithë heronjtë e kombit.
Faleminderit. It's a great joy that so many of you came here tonight. We want to thank our supporters who made this event possible tonight, and our musicians as well who donated their time to create this great event. I would like to thank the following entertainers: Arben Krasniqi, Artan Kola, Besim Murici, Donika Alkshini, Kino Gora, Mirsad Soka, Nek Çarku, Riyad Imeri, Sebahate Berliaoli, Entella Ilirioni, Hayro Tseka, Haji Zeneli, and the pianist in Çekişimto, Mark Cogley. Tonight, we would like to recognize and thank the following community organizations for their support to the Bitucci Brothers Foundation. Councilman Mark Jonai. Ambassador of Kosovo to DC, Dora Çtoku. Ambassador Teuta Saacia from the Consulate General of Kosovo in New York. Elkion Verleni, Deputy Permanent Representative of Mission of Albania to the United Nations. Pravin Madhiraju, I'm sorry if I'm mispronouncing the last name. Madhiraju is the attorney for the Bitucci Brothers Foundation. I'd like to thank him as well. Organizatën Motra Qiriozi. Albanian American Community Association, Albanian American Open Hands Association, Albanian American Puka Organization, Albanian Roots, Fondazioni Plov Guci, Illyrian Society of Law Enforcement Officers, Organizatën Kosova Lindore, Marigona, Albanian Women Organization, Shoqata Detare Dibra, Shoqata Detare Kraja, Shoqata Batalioni Atlantiku, Shoqata Malsia Madhe New York, Shoqata Peja, Shoqata Rugova, Shoqata Skanderbeg, Sons of Illyria, Vatra, Harry Bajraktari House, Rustem Gecaj, Vasonik Prelaj, Elio Ahmetaj, Marian Kolndrekaj, Ilme Mehmedaj, Gjelosh Vukaj, dhe shumë e shumë të tjerë. Faleminderit. But most importantly, thank you all for joining us. In this regard, I'd like to shortly leave the floor to someone who does not need an introduction. His devotion and contribution to enhance the quality of our community is invaluable. Please welcome Council Member Mark Jonai to the floor. It is not again, till Mark gets here, let me say it in Albanian. For very few that don't understand English. Po ja lëshoj foltorën, nuk po vazhdojmë gjatë, foltorën personit që nuk ka nevojë për prezantim, sepse besoj që të gjithë e njeni. Devotshmëria dhe kontributi i tij për komunitetin tonë është shumë i çmuar. Council Member Mark Jonai. Good evening. Mi mbrëmë komuniteti shqiptar. Gëzuar dita parvasis. We gather tonight together with 25 organizations representing our homelands of Albania, Çmëria, Kosova, Macedonia, Montenegro and Preshova. United as Albanian American community to commemorate an important day and achievement, the 11th anniversary of the independence of Kosovo.
gëzuar dita pavarësisë. This year also marks the 20th anniversary of the liberation of Kosovo, and we honor all those who contributed. A liberation where all gave some, but some gave all. Such as the men and women of the KLA and the Atlantic Battalion, and the role that this great country, the United States, and its allies played in the liberation of Kosovo. An independence which was not won nor granted, but rather paid for with blood and generations of sacrifices, struggles, oppression, exploitation, and segregation, including the destruction of over 100,000 homes, expelling more than 800,000 Albanians from their homeland, with 20,000 women and young girls raped, 14,000 killed, with 1,620 still missing and unaccounted for. Make no mistake, Kosovo's independence was not won, but paid for. At the brutal hands of our enemy, Serbia. Tonight, not only do we remember, but also honor and support the sublime sacrifices that three members of our community made to the freedom of Kosovo. Three men, three young men that lived in the greatest country in the world, providing them all the freedoms and protections and benefits, chose to go to their homelands and fight for a bigger cause. In April of 1999, the Petrucci brothers, Agran, Mohamed, and Yuli, joined the Atlantic Brigade of the KLA and went to fight for Kosovo's freedom. At the end of the war, the Petrucci brothers were tragically kidnapped and executed by Serb special forces. Over the last 20 years, over and over, Serb politicians and prosecutors have promised to prosecute these murderers. To date, no one has been held accountable. Serbia continues to protect its very own, the criminals. The Petrucci family has not given up over the last 20 years. They've sought justice, making more than 50 trips to Serbia and nearly 100 to Washington, D.C. to get the answers they rightfully deserve. Tonight, we honor the Petrucci brothers' sacrifice. It's difficult for me to be at a loss of words, but when I look into the mother and the father and the brother and the family of the fallen Petrucci brothers, I am at a loss of words. Where they find the strength to live their life, knowing that their sons were brutally murdered, our brothers taken from us at the end of the war, gives us all courage. As a community, we support the Petrucci family's struggle for justice. As you've heard, the proceeds from tonight will help the nonprofit established to help with these efforts.
We're here to say that their struggle is our struggle, that your struggle is our struggle, that we will not rest until your sons, until our brothers, murderers, are brought to justice. Justice delayed is truly indeed justice denied. Thank you for being here to support this cause. Can I please ask the members of the Bertucci family who are here tonight to please stand? Familia Bertucci, chunun kong. I want you to know that tonight and every night, we pledge our support and promise that you'll never be alone in this fight. That you want justice and we want justice. And we want it now. And together, we'll get that justice. While we're celebrating the anniversary of Kosovo's independence and seeking justice for the murders and war crimes, our adversaries refuse to recognize our independence. Serbia spends more than $30 million yearly in Washington lobbying, undermining Kosovo in every aspect from preventing further recognitions from the international community to reversing recognitions from the countries that have already done so, committing resources and creating hurdles that block us from joining the UN, UNESCO, Interpol, and the European Commission. Wake up. Our aggressors work while we talk. The Serbian aggressor has become the victim, while we, the real victims, are being vilified through propaganda and lobbying efforts, losing momentum and gains that we have fought so hard for, including a recent petition that was brought to my attention where 38,000 people, and that number is rapidly climbing, have signed on to a falsely claim that Serbs are being murdered, just unjustly discriminated, and they're being forced from their homes and prosecuted. Unjust for these false claims to be made by our aggressor. We are the victims. And through their propaganda, they've been able to manipulate the truth that we have been subjected to injustice and massacres by our enemy. Have we forgotten the winter of 1878 and 79, where more than 35,000 Albanians were killed by Serbs? 1912 and 13, the Balkan Wars, where 120,000 Albanians were killed by the Serbs. The 1944 massacre of Tivar, with 5,000 killed. 1945 Chamria massacre, where the numbers are unknown. And the recent Kosovo war, with 14,000 murdered. And where the culprits? It's ironic, it's insane, it's completely wrong that our people should be subjected to such insults and pain. We're losing the public relations war. We're allowing our enemies to distract from the real issues and the injustice and the crimes that they've committed. Until recently, and as recently, using
the imposed tariffs against Serbia to gain sympathy from the US and the international community when our products have an embargo placed on them where we can't even ship our products to Serbia, where our vehicles can't enter Serbia because of Kosovo plates, our trucks can't pass through Serbia with Kosovo plates. Yet the international community is outraged by a tariff that has little to no consequence and effect on the economy and their stability. I question my people. Why are we buying Serbian products and services to begin with? You should be boycotting everything from Serbia until they recognize our independence, until they recognize our borders, until they purchase our products and our services and provide us with the same rights and protections that we give to them in Kosovo. Reciprocating all that they impose and the positions that they take against us. Where are our political leaders and parties back home? Where's the national agenda? We demand that they act in the best interest of the people, the country, and the national cause, and come out with a unified national agenda that protects Albanians wherever they may be in the world. Our message is clear. Enough is enough. We have no more land to give. We only have land to reclaim. Mitrovica will always be part of Kosovo. Trepča and Ujmani will always belong to Kosovo. To the people of Kosovo, to our brothers and sisters back home, don't lose faith. Stay strong. We're committed to your future. To our leaders back home, stop dividing our people for your own political gains. To the Albanian American community, this burden again falls on you to mobilize, focus, reinvigorate, and commit to the future and the needs of our people. God bless you. God bless America. God bless Albania and Kosovo. God bless Albanians wherever they may be. Ruf Bot and Shqiptar. I'm pleased to invite the next person to the floor. Please join us in welcoming Her Excellency Ambassador Teuta Saçija from Kosovo Diplomatic Mission in New York. Nderuari asambleistisht I qytetit të New Yorkut, Zoti Mark Gjonaj, të nderuar përfaqësues të secilës organizatë shqiptare këtu në New York dhe gjithiu në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, shumë e respektuara familje Bytyqi që jeni sot këtu prezent, zonja dhe zotri vlezër e motra, ndihem shumë e lumtur sot këtu në mesin e juj. Në një ditë kaq të veçantë. Është dita me të cilën festohet pavarësia e Kosovës.
është përvjetori i 11 i arritjes së kësaj dite kaq të rëndësishme. Po kjo ditë, dita e pavarësisë, 11 vjet para, ishte një ditë tepër e ftoftë. Një ditë e cila dëshironte të tregonte që nuk është arrit lehtë. Që çdo sukses do në shumë sakrificë. Se cila e rritur, do në shumë e shumë punë e të qenit shtetë, kërkon sakrificë sublime. Dhe atë ditë, në atë ditën e ftoftë e cila na ingrohi zemrat, në fakt ishte dita kur të gjithë së pari falenderuam ata të cilët e dhanë më të dhimbshme, ata që patën më së afërmi jetën e tyre. I falenderuam diasporën, e cila si sot nga parafolësi i ishin aktiv në çdo moment, aty ku duhej të mbahej gjallë çdo familje shqiptare në Kosovë në kohën e apartheidit. Ishit ju ata që na mbajtë gjallë. Ju ishit aty kur duhej të flitej për Kosovën. Se Kosova nuk kishte zë. Kosova ishte një vend i vogël diku e humbur. Ju ishit ata që nuk e latë Kosovën të humbur. Ju ishit zëri i Kosovës. Si sot, me Zotin Mark Gjonaj, ashtu edhe secili prej jush në çdo moment, në demonstrata, në protesta para kombeve të bashkuara, në aktivitetet e shumta, ishit kudo aty ku duhej të dëgjoj zëri. Dhe zëri i Kosovës u dëgjua. U dëgjua të miqë tanë. U dëgjua atëherë kur pat nevoj të bombardohet Serbia e cila nuk pranonte që shqiptarët në Kosovë të jenë qytetarë të barabartë. Atë ditë, 17 shkurti, 2008, në ditën me minus 17 gradë Celsius, nuk ishim aty vlezërit bytyqi. Nuk ishte ylli, nuk ishte agroni, nuk ishte Mehmeti që ta festojnë ditën për të cilën e dhanë jetën. Por sakrifica e tyre nuk shkoj kotë. Jeta e tyre u vu në temelet e shtetit të Kosovës, në temelet të cilat çdo ditë më tepër ngriten fuqishëm mbi sakrificën e këtyre djemve tonë, djemve e vajzave të cilat dhanë jetën. Asnjë luftë nuk është e lehtë. Lufta përfundoi me afër 14.000 të vrarë. Lufta përfundoi me 20.000 të abuzuar seksualisht. Lufta përfundoi me Kosovën e djegur. Ende sot dikush më pyet, thot Kosova ka qenë një vend i djegur, çfarë është sot? Kosova është sot vend i njerëzve të lirë. Kosova sot është shtet i pavarur. Është shtet i pavarur fal kontributit të juaj, fal punës së juaj palotshme, fal sakrificës sublime të gjithë në diaspor, në brenda dhe të gjithë neve. Zonja Bahrije dhe Zoti Ahmet, ne krenohemi me ju, krenohemi me frymin e juj, me atë që fëmijët e juj, që djemët e juj, janë pishtar të lirisë, janë pishtar që ndriqojnë, që japin dritën dhe kuptimin e një shtetit të pavarur, që japin kuptimin e një lirie. Ju falemderit shumë që keni ditë të edukoni, të ngritni një brez të liridashësve. Çdo herë që ju jemi në lirë. Dëshiroj të gjithë juve, t'ju uroj festën e pavarësisë e Kosovës, gëzuar 17 shkurtin, gëzuar 11 vjetorin e shtetit e pavarur të Kosovës, është nder për ne, është detyr për ne, dhe është krenari për ne që jemi sot këtu dhe kemi mundësi
që të festojmë të lirë dhe të punojmë për të ardhmen e ndritshme të Kosovës. Drejtësia për vëllezërit Bytyçi është njohje e sakrificës, është njohje e kontributit dhe është temel i shtetësisë së Kosovës. Gëzuar dhe pritshim edhe shumë e shumë përjetore gjithmonë më të fuqishëm. Në fund të fjalimit tim, dëshiroj të paralajmëroj fillimin e një fjalimit. Fillimin e fjalimit të Gani Shehut, të një personi të cilin ju të gjithë e dini. Të gjithë e dini për batalionin Atlantiku, për Ganion, edhe për të gjithë trima tjerë të cilat e dhanë jetën, dhanë kontributin, dhanë mundin për Kosovën e pambarur. Zoti Gani Shehu, kërtoria është e juja. Faleminderit. Mirëmbrëma gjithëve. Të nderuar vëllezër dhe motra, të nderuara ambasadore e Kosovës, në konsulatën e Kosovës të New York, ambasadore të Uta Saj Cilë me stafin e juj, të nderuar zëvën shef e misionit të Shqipërisë në Kombet e Bashkuara, shumë të nderuara dhe respektuara familja e madhe Bytyçi, të nderuar bashkëftetarë të batalionit Atlantiku, veprimtarë të fondit Vëllindja 3, të nderuar veprimtarë të komunitetit shqiptar këtu në New York që dhatë mundin, dhatë ndjerësen, dhatë ndihmat materiale dhe nuk në kursyt asgjë nga vetja që ne ta festojmë edhe 11-vjetorin e pavarësisë të shtetit të Kosovës. 11-vjetori i pavarësisë së Kosovës në mënyrë të pashmangshme na sjell ndërmend vuajtjet, sakrificat dhe përpjekjet e mëdha të popullit shqiptar që quan deri te kjo ngjarje historike për popullin ton. Breza të tërë sakrifikuan dhe luftuan që të arrijë liria dhe pavarësia e aq shumë pritur dhe aq shumë e dëshiruar. Në këtë 11-vjetor me pietet të lartë kujtojmë sakrificat dhe vuajtjet e popullit të Kosovës ndër breza. Me tekst të veçantë ne kujtojmë luftën e fundit të ushtrisë së lavdishme shtrimtare të Kosovës. Populli i Kosovës në ballë me ushtrinë shtrimtare të Kosovës ia dha vulën shtetit dhe lirisë së Kosovës me gjakun e derdhur të dëshmorëve, martirëve dhe të viktimave të luftës. Me respekt dhe tekst të veçantë e kujtojmë me pietet të lartë familjen Jashari dhe komandantin legjendar Adem Jasharin. Në realizimin dhe arritjen e pavarësisë, rol vendimtar luajtën edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe alet të tjerë përndimor të cilët na përkrahen edhe gjatë luftës me bombardimet e vitit 1999 në kuadër të Aleancës Bre Atlantike, por edhe në krijimin e shtetit të Kosovës dhe avancimin dhe ngritjen e shtetit tonë të Kosovës. Që nga shpallja e pavarësisë të vitit 2008, Kosova ka kaluar në përsfidat të brendshme dhe të jashme. Në fushën diplomatike, Kosova vazhdimisht undesh me Serbinë dhe kundërshtimet e saj për pavarësinë e Kosovës. Edhe përkundër sfidave të shumta, 19 vjet pas pavarësisë, Kosova vazhdon luftimin e vet drejt një të ardhmeje që synon antarësimin në Kombet e Bashkuara, në Bashkësinë Evropiane dhe në Aleancën Bre Atlantike. Janë 19 vite që Kosova si shtet ka arritur suksese në shumë fusha, në më shumë vështirësish. Kosova 19 vjetorin e pavarësisë e veston edhe me ushtrinë e vetë që është e arritura më e madhe që nga shpallja pavarësisë. Kosova sot ka ushtrinë që do të jetë garancioni më i mirë për shtetin, sovranitetin dhe integritetin e vendit.
urime 11 vjetori i pavarësisë gjithëve, rroft Kosova, rroshin shqiptarët kudo që janë. Është e kom edhe jashtë fjalimit, e kom edhe një njoftim. Këtu mrapa shpinës time, radhiten flamuri amerikan, flamuri kombëtar shqiptar, flamuri shtetit Kosovës, edhe flamuri i Shqipërisë etnike që gjithë e dëshirojmë. Dhe ky simbol, ose kjo shenjë që është vendosur, sigurisht është endigmatike për shumë kënd, është një pamje e re. Mbuloja zezë dhe shqiponja e kuqe ka qenë ide e mikut tim e Mark Gjonaj, që e ka iniciu para disa kohësh në kuadër të komunitetit shqiptar, dhe kjo simbolizon të zhdukurit jo vetëm të luftës së fundit në Kosovë, por edhe të brezave përpara. Si simbol, si shenjë, edhe Marko dhe ne e kemi prezentuar te institucionet e më të mëdha të qytetit të shqiptar dhe të Kosovës, dhe shohim çka do të bëhet, po kjo është një iniciativë që mendoj që duhet përkrahet. Shqiptarët kanë shumë, shqiptarët historikisht kanë humbur shumë dhe janë shumë çdukur në përbreza që nuk dihet për fatin e tyre. E kjo e fundit është pak më e theksuar dhe kjo ka qenë edhe ideja. Do të thonë vetëm si njoftim që kjo është një simbol, një shenjë që simbolizon të zhdukurit e luftës së Kosovës dhe brezave ose gjenerata përpara luftës së fundit. Edhe një falënderje dhe urime para. Falënderit, juftojmë të arktoni me programin e mbrëmjes. Enjoy the rest of the evening. Have fun. Singers will take over from now. Mirëmbrëma, së pari uroj të gjithëve urime pavarësinë e Kosovës. Unë do këndoj një këngë shumë të njoftur, cilën ja dedikoj vëllezërve Bytyçi, Unë biri yt Kosovë.
Oh,
Mesa Vërderuar edhe një përshëndes gjithve. Vazhdojmë me programin me tutje. Ne s'kejmë të taftoj një shkrimtar i cilët e të recitojnë një vjesh shumë të bukur për vëllezër Bityqi. Ky është Tom Gjergji, ju lutem i dorë troketi, ju falënderoj. Kosovë, sa pluma të ranë, e plagët e shtatit kurrë nuk u thanë. Zani i trimeve të Kosovës, ju dha shekullit e ju dha kohës, ju dha topës e ju dha hanës, po kurrë nuk na e ndrojnë gjuhën e nanës. Kaluan muaj e kaluan vjetë, i kujton nana djemë të vetë, i kujtojnë vllaznit e baba met, i kujtojnë Kosova, i kujtojnë Shqipnia, e këtu në diaspor i kujtojnë e gjithë shoqënia. Ylli, Agroni e Mehmeti, të tre bashkë shkuën prej kurbeti, shkuën në luftë djemë të Prizrenit, e i thanë Evropës, qau Evropë, luj prej venit. Shifë se që bëhet me troje tona, se mjaft në robëri ka nejtë Kosova. Shkuen atje lartë, në malet e pashtrikut, bashkë me djemë të Atlantikut. Drini plak për i dikat sharit, priti thrimat a demja sharit. Si stuhia luftun këto bura, gjokë se të njësh me dy flamura. E pas luftës, babë e nanë presin të këtera. Po pse zvinë djemë të kur erdhë prandera? E, shkja u i si, thonë i ka pre, i ka lidhë me tela, i ka mëluë me dhe. Por babë e nanë nuk u lështonë. Ata e kanë thanë një fjalë, se djemë të Kosovës në ja kemi falë. Për Kosovë e për Shqipni, me jemi të gatshëm të tanë me ushtri. Lavdi, lavdi vëllezër Bityqi dhe të gjithë të shmorëve të luftës. Kosovë e një kurbet, po të flamë e vëllon e vetë,
Falënderuar kemi edhe shumë këngëtarë tjerë, bravo. Do i ftoj me radhë, riapim radhë këngëtarit miljor komunitetit Arben Kastiçi. Një dorë trokitje për artistin e vjetër diasporës, Arben Kastiçi. Falënderit, falënderit. Po kjo është knasi, është një andër të cilin e kemi prit, të cilin me kohë këtë ditë e kemi pritur. Urojnë nga zemra që Kosova tjetoj për jetë me Shqiprin dhe është Zoti shpejt të bashkuar. Por sante, unë do këndoj dy këngë, një këngë do t'ja dedikoj familjes Bytyqi. Edhe pse nuk është për ata, do t'ja dedikoj atyre, si do pas ati djalit të vogël i cili e mban emrin Mehmet. Kështu që gëzuar për shumë jetë dhe të bashkuar gjithmonë. Do t'kthehem në Prishtinë.
si kur e din, se ma I me fund, do t'kthehem në Prishtin, do t'kthehem në Prishtin, do t'kthehem në Prishtin. Faleminderit, do t'kthehem në Prishtin. A është ashtu ajo, Ali? Do këtë edhe një këngë të cilën e shkrova me 1990 rreshtat e cilës jam kam dedikuar të gjithë juve një ëndër të realizuar. Kështu që oj Kosova nën, një këngë shumë e njohur vitet 90 dhe gëzuar edhe një herë, gëzuar. Atras një veteranet e këngës Sabahate për Lajollin. Shë për të një
Thank you.
për ju e prezantoj një këngëtar të shkëlqyer për mendimin tim, Nik Çarku. Një duar tërkitje. Nga jugu në veri. Me së fyrë të rëmë, mirë rama dhe mirë që këni ardhë. Nga zemra, jurej të gjithë dhe kësuar fesin e pavarësisë Kosovës, e gjithë mund zëshim e festoshim edhe shumë vite tjera. Atër, ju përshmes. Shqipe shën të kënë time.
We would like to thank another person who's been very helpful for the Albanian cause, the county legislator David J. Tubiolo, who's been very helpful to the Albanian community and to Albanian cause. Thank you, Mr. Tubiolo, whatever you are. Thanks a lot for your support. Thank you.